Do na shoqëroj një minutë të fundit. Të nderuar të ftuar, zonja dhe zotërinj të dashur pjesëmarrës. Mirë se erdhët në këtë aktivitet të veçantë që i kushtohet 28 nëntorit, ditës së pavarësisë, ditës së flamurit dhe ditës së krenarisë shqiptare. Sot jemi mbledhur jo vetëm për të kujtuar historinë, por për të përjetuar emocionin e kësaj dite të shenjtë. Kjo është dita kur zemrat tona bashkohen në një simbol të vetëm, flamurin ton, kuq dhe zi, i cili prej brezash ka mbajtur sakrificë, buzëqin dhe ëndrrën e lirisë. Faleminderit secilit që është sot këtu. Prania juaj në këtë aktivitet e bën më të ngrohtë, më domethënës dhe më të vlefshëm. Falenderoj organizatorët, bashkëpunëtorët, panelistët dhe çdo kontribues që ka ndihmuar në realizimin e këtij programi. Falenderoj bordin dhe gjithashtu presidentin e shoqatës Nexhat, Aldo Solollarin. Unë ju ftoj që këtë ta shijojmë së bashku në këtë ditë, me respekt për të shkuarën, mirënjohje për të tashmen dhe besim për të ardhmen.